Shqiptar tashmë vizitë treditore e kryeministri shqiptar Sali Berisha në Kosovë. Ktu në Prishtinë atmosfera është vërtet festive, pasi rrugët përveç flamujve janë të mbushur edhe me postra gjigant të kryeministrit shqiptar, të cilët ju urohet mirëseardhja dhe pikërisht edhe si qytetar nderi i Prishtinës, titulli i cili do t'i dorëzohet personalisht Berishës nga kryetari i Bashkisë së Prishtinës. Duhet thënë se në këtë vizitë të parë zyrtare tashmë duke mos pasur parasysh atë të janarit gjatë ceremonisë së varrimit të ish presidentit të ndjer Ibrahim Rugova, Berisha edhe pse i pyetur direkt për emocionet shprehur se pavarësisht mungesës së tij fizike në Kosovë, ai ka qenë shpirtërisht vazhdimisht këtu, duke u referuar ndoshta paksa edhe vizitës së munguar të 11 qershorit të vitit 2000, kur atëherë ishte shefi opozitës. I ardhur në mendje me mira herë, mbas edhe çdo ditë në Kosovë, tani si kryeministri i Shqipërisë, Sali Berisha ka prekur edhe fizikisht trojet shqiptare, të cilat në 1913-ën në shkëputën trungu tamtar e që ende nuk e kanë realizuar ëndrrën për pavarësi. Atë ëndër, të cilën Berisha e ka ndarë plotësisht e shpeshherë edhe me kosto politike me mikun e tij të ngushtë, presidentin e ndjer Ibrahim Rugova. Natyrshëm, ndalesa e parë është bërë te varri miku të paharruar, i cili e drejtoi Kosovën në rrugën e pavarësisë, një rrugë pandalshme tashmë e mbështetur qartas nga Shqipëria. Në takimin me kryeministrin Agim Çeku, Berisha ka theksuar se detyra e Shqipërisë në procesin e përcaktimit të statusit të Kosovës është lehtësuar mjaft falqëndrimit të përgjegjshëm të politikanëve të Kosovës për të garantuar liritë të drejtat e minoritetit serb e sidomos rikthimin e të shpërngulurve. Kemi biseduar për projektet e mëdha kombëtare, dorës Merdal, Morin Merdal, rruga Decan, Plav, Vermosh, Shkodër etj. Etj. E disa forma tjera të një lidhje shumë më të afër të dy vendet tona. Këto ditë shpallën fituesit e tendrave të rrugës Qafë Morin Kalimash, ndërkohë që zhvillohen tratativat serioze me një nga kompanitë më të fuqishme të planetit, Bechtelin, për pjesën më të vështirë të saj që është rrëshen Kalimash përfshi dhe tunelin. Rruga do të bëhet dhe nuk do t'jetë vetme, se shpejti përfundon edhe rruga tjetër, Qafë Morin Firës. E për të realizuar këto plane të përbashkëta nuk duhet humbur kohë me zyrtarizimin e shtetit të pavarur, një qëndrim që kryeministri i Shqipërisë ka përcjellë gjatë takimit me kryeadministratorin e Kosovës Soren Jesen Petersen, teksa ka vlerësuar kontributin e çmuar të përfaqësuesit të Kombeve të Bashkuara në marrëvajtjen e këtij procesi, e që me përfundimin e mandatit të tij në Kosovë do të mbetet një mik i të gjithë shqiptarëve. Largohet si një mik i madh i qytetarëve të Kosovës dhe fëmijëve të saj. Ne besojmë se ky proces nuk duhet të zgjatet. Shqipëria mbështet plotësisht vendimin e komunitetit ndërkombëtar për mos lëshimin e respektimin e kufive aktual. Kjo është zgjidhja më e mirë që mundson një tartë europiane vendeve dhe kombeve tona. Jesen Petersen ka vlerësuar se në këtë proces të pandalshëm të Kosovës, rol pozitiv ka luajtur edhe Shqipëria. But the dynamic drive by the Prime Minister should certainly also serve as an example to us and to the leaders here in Kosovo. And with those words, Prime Minister, over to you. Thank you very much. Por kryeministri i Shqipërisë nuk është mjaftuar me kaq. Berisha i ka siguruar presidentin Fatmir Sejdiu, kryetarin e kuvendit Kol Berisha e më pas edhe deputetët e parlamentit të Kosovës, se Shqipëria është faktor që mbështet një Kosovë të pavarur, një shtet demokratike sovran të integruar në NATO e BE, pa ndarje apo bashkim me vende të tjera. Në adresimin e transmetuar drejt për drejt në televizion, Sali Berisha ka shkuar edhe më tej, duke artikuluar me guxim dhe qartësi nevojën për falje dhe pajtim mes shqiptarëve dhe serbëve për shkak të interesit madhor të Kosovës. Të falësh nuk do thot kur të harrosh, përkundrazi, është mënyra më fisnike për të që të nderosh dhe të përjetësosh kujtimin e më të dashurit tënd. Të falësh dëshmon se din të dallosh viktimën nga fajtori dhe se ke të qartë se Miloševiçi nuk ishte vetëm armiku yt, por se ai ishte armik dhe i popujve të tjerë dhe i vetë serbëve, i mbar njerëzimin.
Pajtimi shoqëror në Kosovë është interesin jetik kombëtar dhe këtu e kam fjalën për interesin kombëtar në tërësi. Por unë dua gjithashtu t'ju drejtoj një thirrje miqësore antarëve dhe përfaqësuesve të pakicës serbe në Kosovë, të mos ndiqojnë sirenat e manipulimit nacionalist, por të përfshihen në jetën aktive të vendit tyre dhe të japin ndihmën e tyre në konsolidimin e bashkëtesës, harmonisë ndër etnike në Kosovë, si interesi më i mirë i tyre dhe fëmijëve të tyre. Në emër të këtij interesi kombëtar, kryeministri shqiptar ka dhënë mbështetjen e plotë për të gjithë faktorët politik të Kosovës, si të pozitës ashtu edhe të opozitës. E përgëzova së dyti se duke qenë parti opozitare, dhe ju e dini sa mirë e njohun opozitën, e dini mirë këtë punë, i ka lanë me njanë interesat e ngushta partijake dhe është vënë në shërbim të problemeve madhore të kombit të vendit tij. Lideri i rikthyer i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ish kryeministri i suksesshëm Ramush Haradinaj dhe një nga komandantët e shquar të UÇK-s, ka qenë i pari që ka mbështetur misionin e kryeministrit të Shqipërisë për falje dhe pajtim mes shqiptarëve dhe serbëve. Është edhe dobi, edhe ne shkon në përputhje me kulturën tonë që dim falin. Por ajo që kemi thënë është që nuk do ta harrojmë të kaluarën. Pak do të na lehtësohen dhimbjet, me qenë që po arrim çakun ton par pavarësinë dhe ne do të shikojmë nga ardhmja. Të parët që kanë besuar tek Berisha kanë qenë Prishtina, si të cilët nëpërmjet të zgjedhurve të tyre bashkiake kanë akorduar unanimisht kryeministrit të Shqipërisë titullin qytetar nderi i Prishtinës. Profesor Dr. Sali Berisha, kryeministër i Shqipërisë, shpallet qytetar nderi i Prishtinës për meritat veçanta në lindjen dhe zhvillimin e demokracisë dhe për krahjen e vazhdueshme për pavarësinë e Kosovës. Mposhtur nga emocionet, kryeministri shqiptar është ndalur tek origjina e përbashkët prej Malsorit dhe kujtimet e luftës së UÇK-s. Jam rritur, formuar me të njëjta tradita, zakone, folklor, si të gjithë qytetarët e atyre trevave. UÇK-ja vendosi një bazë në shtëpinë time, vërshuar gazetarë dhe dinjitarë nga mbar bota, duke më pyetur dhe drejtuar se kjo është angazhim. Unë kam patur vetëm një përgjigje të thjesht. Nuk po bëja asgjë tjetër, po i përmbahem kodit të familjes sime. Ndal pak me pit, me po. Arritët ta shikoni sot gjatë ditës? Jo, dhe kur del tash. Aha, do e prisni. Kur deli po të vesëm. Çfarë doni ti thonit? Ha? Çfarë do doni ti thonit? Po ti thon vesh për porat, ato që ka bërë po për kundër korrupsionit, kundër mitësve të politën. Po, dini çfarë po bën në Shqipëri? Jeni informuar? Jo, po sa di unë është shuk progresiv. Aha. Edhe tani kem çe. Tani gzuaj. Për Kosovën e shpirt? Do të priti, kem prit me mirë se ardhje, kem prit kryetarin e shtetit të om. Ashtë një burë shtetin në ardhë. E ka luftu korupcionin në Shqipëri, besoj edhe këtë, do të vazhdan atë rrugën. Do të jep një mesaj shumë poplit tonë, deputetve, kryesisë, qeverisë. Një vëmendje kjo që e ka ndjekur kryeministrin shqiptar deri tek Hotel Grand, tek i cili ka qëndruar në Prishtinë. Do ta pres këtu edhe ndoshta edhe më vonë vetëm ta shoh për sa afërmi. Yeah, we know Mr. Berisha, we know the problem of Kosovo. And we see everything in the TV, and we have it for you. E kemi mbrëmjen e maturës sot dhe ishte, kishim derën me dan fotografi me kryeministrin e Shqipërisë. Ishte një fotografi. Na pëlqen shteti ynë, e kemi fqi, vëllezër e kemi. Kryeministri i Shqipërisë nuk i ka mbajtur lotët në prekaz. Ka arritur të durojë gjatë kohës që ka bërë homazhe për paravarreve të 56 antarëve të familjes Jashari, familja që ka sakrifikuar më shumë për Kosovën, e që ruan ende kullat e granatuara nga serbët si simboli qëndresës së komandantit legjendar Adem Jashari dhe familjes së tij.
Historia e flijimit të kësaj familie, rrëfyer nga i mbijetuari Murat Jashari, ka përlotur kryeministrin e Shqipërisë, i cili ka ndjekur në heshtje të gjithë historinë dhe ka mësuar se është një nga 6 milion vizitorët që kanë qenë në kompleksin Memorial Adem Jashari. Ka marrë vesh se Jasharajt janë ripërtërirë si familje e që pas luftës kanë edhe 7 fëmijë. Të gjithë shqiptarët prenohen me prekazin. Emocionet e forta të prekazit janë zbutur në fushë Kosovë, kur kryeministri Berisha i është rikthyer sërish rolit të tij si misionari i pajtimit mes shqiptarëve dhe serbëve. Nga ky balkon, pikërisht në qendër të fushë Kosovës, në vitin 1989, Slobodan Milošević lëshoi thirrjen e famshme atkohë se serbëve nuk do t'u prekej asnjë qime floku, çka shënoi ngritjen e tij në pushtet por edhe shkatrimin e Serbisë. 19 vjet më vonë, kryeministri shqiptar Sali Berisha vjen dhe garanton serbët se do të respektohen të gjitha të drejtat e tyre për dhe të pakicave të tjera në Kosovë dhe serbët e mirëpresin. Në zyrën e kryetarit të komunës së fushë Kosovës, Berisha është pritur nga përfaqësuesit vendor, midis të cilëve dy serbë një ashkali, të cilët i janë drejtuar për ndihmë kryeministrit të Shqipërisë. Osi demokratik transparentnik stao kao i jasno. Ne besojmë, më shprehur ai, se ju do të shfrytëzoni autoritetin e madh që keni tek liderët shqiptar të Kosovës për të na ndihmuar në kthimin dhe në një jetë të përbashkët. Dhe premtimi i Berishës nuk ka vonuar, teksa ka vlerësuar bashkëpunimin ndëretnik në fushë Kosovë, i cili duhet të ndiqet si shembull në mbar Kosovën por edhe rajonin. Qytetarët shqiptar, qytetarët në Maqedoninë, në Maltëzi, në Serbi dhe kudo, nuk na duhen grupet ekstremiste. Ata përbëjnë rrezik real për të gjithë ne së bashku që duam të ndërtojmë bashkërisht një tarfë europiane që meritojmë. Edhe Sali Berisha ka shtrirë i pari dorën e pajtimit teksa ka vizituar kishën serbe të Shën Nikollës dhe i ka premtuar klerikut serb Dragisha Jeremić fonde nga qeveria shqiptare për restaurimin e kësaj kishe, me idenë se bashkëpunimi është perspektiva që do t'i japë frytet e bashkëjetesës me serbëve dhe shqiptarëve në Kosovë. Unë ofrova një dhurat për restaurimin e këtij monumenti të shkëlqyr. Dhe Ministria e Kulturës dhe institucioni i restaurimeve të monumenteve do të vi këtu t'ja udhuroj komunës dhe kisht për ta restauruar sa më shpejt. Si duket dhurata? Questo vaše mišljenje o poklon koji vam je nudio gospodin. Ne mogu da shvatim to samo kao poklon. Nuk mi me kuptu këtë si dhurat, nuk mi me thonë që është vetëm dhurat. Nego shvatamo to ka jednu vrstu pomoći. Këtë marë mi si një ndihmë të juajan. Od albanske strane. Prej onës shqiptare. Shvatamo kao ruku pomirenje. Mirë po kjo është si një dorë pajtimi. Rejlo. Dita ime shpirtërore, kështu e ka konsideruar kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha ditën e fundit të vizitës së tij në Kosovë. Berisha ka vizituar Pejën, Gjakovën e Prizrenin, kryeqendrat historike të Kosovës. Rruga është bërë me shumë dalesa për shkak të qytetarëve të cilët pasi kishin mësuar itinerarin e kryeministrit të Shqipërisë, e kanë ndaluar vazhdimisht për të atakuar personalisht njeriu që e shohin si udhëheqësin e tyre të munguar rrugovën. Zoti kryeminist, neve të shkollës fillore, ju dhurojmë këtë dhuratë. Është emri të shkollës të kombit. E natyrisht që nderimi i veçantë ka qenë për të gjithë ata që dhanë jetën dhe vlerësimi për mira qytetarët e këtyre trevave, të cilat do i sublimojnë plagët e së kaluarës me pavarësinë e Kosovës. Në qytetin e Pejës, përpara monumentit të Haxhizekës, Berisha ka nderuar veçanërisht udhëheqësin shpirtëror të shqiptarëve dhe mikun e tij, presidentin e ndjer Ibrahim Rugova, dhe më pas në një homazh krejt personal ka përshkuar rrugën deri tek gryka e Rugovës. Emocionet kanë qenë veçanërisht të forta në bashkinë e Gjakovës, i konsideruar qyteti sakrificës nga kryeministri Berisha për shkak të numrit të madh të rënve, e që i dha Berishës titullin qytetar nderi. Unë përjetoj një nga ditët më të shumë pritura të gjithë jetësime.
Më kanë dërguar mua me një titull shumë të lartë. Por unë duhet të siguroj ju se titulli më i lartë për mua është që sot unë jam njëri nga ju këtu midis ju. Në Prizrenin historik, i cili premton edhe 128 vjetorin e lidhjes së famshme, ndalesa e parë ka qenë tek të rënët, e më pas nderimi edhe për të gjitha figurat e tjera të cilat kanë kontribuar në vite për të mirën e të gjithë shqiptarve. Në tempullin e shqiptarizmit, shqiptarësis, ndjehem më krenar se kur, me veprën e madhe të atyre burrave që themeluan shtetin shqiptar, si një shtet që bashkon të shqiptarët e të gjitha trojeve. Në mbyllje të kësaj vizite treditore, Berisha ka premtuar të rikthehet sërish, atëherë kur Kosova të ketë mbikryer kurorën e pavarësisë, e më pas, bashkë me Shqipërinë do të rrugëtojnë të sigurta drejt integrimit evropian.